që ka mundëri me ndoa prej krejt eksperiencës ju sa jeni të dykoriku, diçka që sharake për neve që se din publiku. Se zakonisht në për intervista kallzojnë sene shumë serioze, na kena fitu, na kështu, na se s'po kena tesha, s'po kena këpuca, a që si sene, a përten? Që unë e për të regojnë, jo, ne nuk jëmë kon pjesë ekipit aty, po jëmë kon shikus, ka ndodhë një trenerit sa kon pjesë e dykorikut, me ma lejtari karton të kojtë gjatë lojës. Edhe kun loja shumë e tensionume. Okay. Edhe ai lojtari vjen edhe pak i vram se në duel, u vra edhe lojtari jonë edhe kundështari. Pa e murt kuqë i unë, edhe del e ma në kumë në jashtë, sen vjen treneri, abë, hajde, hajde tash. Kumë i dhe më më ka qitë jashtë me të shumë. A të kalej, hajde him. Në trener më ka dhonë të kuqë, po të shumë. Se ka po. Po në tensioni, ka të rejk loja shumë edhe se ka jetu ato. Ta shumë me të thynë, se këta kanë karierë ma shumë, në fushë, në gjveshtore, në klubet ndryshme, se jënë që i kanë ndru. Qëra me konë futbolist është shumë për neve po thëmë, se na si përgjithsi, si popull, jena shumë komentu, sa pëtën. Jem shumë analista, jem kërgoti krejt trajnera, marrën vesh krejt në futbol. Edhe prej ashtë të thujnë, a, ti shë akonu në kështë, që të gula, ja kësha bo që shtë, ja kësha bo që shtë. Po kërkush ma shumë se na, s'ko qef, a bëdin... E vërtet është. Me kona të abdin me jep gullë, se me hek atë tupin pe atë ujt, nësë me psu na gullë, a diçka që shte. Përgjithsi kështë... Për krejt profesionet na gjikur. Për krejt profesionet gjikur, a bëdin. Po për futbol është ma shumë, për shamë linin të fës të thonë, në nëzëra këto, se s'po deka. Unë e kom qenë në lojen e pare dhe të fundit, të jetës teme, jo të fundit, nuk mojme të po të parën. Përsa është të fundit, që në parën, po e fundit e rezultat. Edhe i kom pa njerëzit që po folshin, gjithë qka të thonë, një nëzëra këto, që të ato, që s'po din me rok topin, këta të najt. Edhe kur të vetë që a jetë ti me profesion që përdin që ka që shumë, thëtë valau në gomisterë. Po! Jo, në s'disë që mi këtu. Jo, s'disë që mi këtu, dhe që më tha. Së në fora, shes, në shes, me që më të po, shkala blakë. Shkala blakë, që të. Që të është, jem shumë, si popull jem shtë shumë analista, shumë komentus, apë dhe në tash jem. E që ajo thojnë kështu prej ashtë, që da analista, mas lojve? Prej ashtë, të në dzërë e së Po t'i fëllë sot durë sërë që ndikën diqka, beden. Edhe unë e menej, se ta shërë, na pej ashtit, na shahin, ka ndu dhe beden. Edhe t'li vdojnë. Edhe t'li vdojnë, ka në era, beden, qërë, kur t'li vdojnë është shumë mirë, se t'jem këtë gjeni fa, a kur t'shojnë. Së mirë, vala. Vala, së është mirë. Bili është një rast, ka dzojnë kështu, në se më kona atë, po kër e ka shod një lejtarë në fush, u që baba e vetë ka unë një për atë punë, një mëne, po t'i këshyre ljuje. Si për atë. Njerë jo me anë nëne, ta lajti. Le ma mu atë punë. Po, po.